Përshëndetje miq të televizionit Opinion. Sot kam përzgjedhur një temë mjaft interesante, mjaft të dhimbshme dhe mjaft prekse. Janë personazhe mjaft të njohur ndoshta të botës së modës, të cilët fatkeqësisht e vuajnë këtë gjë. Jeni mësuar ndoshta të shikoni Anilën si specialiste të dobësimit, por do jepja këshilla sot për personat që vuajnë nga nënpesha, persona të cilët kanë një fatkeqësi shumë të madhe, ndoshta ka persona që ushqehen dhe nuk shtojnë peshë, ndoshta ka persona të cilët nuk ushqehen fare, me idenë janë të frymzuar ndoshta nga mediat, nga personazhe të ndryshme të sfilateve, të modës, dhe që vërtet të vjen keq për pamjen e tyre të trisht, për pamjen e tyre shumë të rëndom ndoshta, persona të vyshkur, të fishkur, të lodhur, të drobitur, ku në pamjen e tyre të jashtme shikohen vetëm kocka, me flokë të hollë, shumë të dobët, thonjë të thyeshëm, shpesh herë bien në gjendje të fikti dhe shoqëruesi atyre pothuajse gjithmonë është kafeja, duhani, alkooli. Është vërtet një pamje e dhimbshme, një pamje vërtet trishtuese do thoja. Po si bëhet për të shpëtuar nga kjo gjë? Anoreksia nervore është një sëmundje, në fakt një sëmundje do thosha do lidhesha ndoshta me psiqike, një sëmundje e cila fillon në moshën e adoleshencës, në moshën ku njerëzit nuk janë shumë ndoshta të ndërgjegjësuar për dëmet dhe pasojat që mund të sjellë kjo sëmundje. Shoqërohet zakonisht ose ndoshta janë udhëtare bashkë me bulimin, e cila është edhe kjo një sëmundje tjetër, po psiqike, por që njerëzit në rastin nëse në anoreksi përpiqen që të mos konsumojnë ose shmangin në mënyrë kategorike karbohidrate dhe yndyrnat në mënyrë të tmerrshme dhe konsumojnë më shumë vetëm perime dhe fruta dhe alkool, duhan, kafe pafund. Tek personat bulimik kemi persona të tjerë të cilët e duan ushqimin. Janë të çmendur pas ushqimit, por duke ditur pasojat, duke parë veten përpara pasqyrës dhe duke u dhënë një imazh e tmerrsisht i shëndosh, tmerrsisht në peshë, provokojnë veten e tyre duke e vjedhur të gjithë ushqimin që sapo kanë konsumuar, ose duke marrë laksativ të ndryshëm, çajra të ndryshëm dobësimi apo laksativ të cilët janë diuretik dhe shkryptojnë mjaft nxjerrin jashtë të mënyrshme të ushqimit që sapo kanë konsumuar. Këta persona kanë deficienca të tmerrshme dhe kryesisht vuajnë nga artritet, osteoporoza, pasi të gjithë vitaminat dhe mineralet që i shoqërojnë ushqyerja e tyre, do thoya që ushqyerja e tyre në fakt nuk përmban shumë vitamina dhe minerale, por dhe ato që ato i marrin nga i pak ushqim që konsumojnë, del menjëherë për jashtë nga mënyra se si ushqehen. Kafeina është një produkt i cili është shumë i dëmshëm për këta persona dhe shkakton një dëm kolosal ndoshta në eshtrat, në kockat dhe në të gjithë sistemin tretës, gjithashtu në sistemin kardiovaskular. Këto persona kanë rrafje të shpeshta të zemrës, kanë brakikardi, nuk ndihet ndoshta pulsi i tyre, kanë probleme me të vjedha, me shqetësime, me dhimbje koke, dhe persona që vuajnë nga bulimia kanë dhe probleme me dhëmbët. Pothuajse të gjitha dhëmbët i kanë të shkulur, pasi nga të vjedhat provokohet aciditeti e stomakut, shkaktojnë një problematik mjaft të madhe në gojën e tyre. Këta persona kanë nevojë për psikolog ndoshta dhe për një dietolog shumë të mirë, i cili do t'i jepte këshilla reale dhe këshilla shumë të domosdoshme për t'u kthyer në një gjendje tjetër, për t'u kthyer një jetë, një shoqërie mjaft të mirë, e cila të ndihmonte të dilnin nga kjo gjendje, nga ky stres, nga kjo gjendje ankthi e tmerrshme që i shoqëron. Këshilloj që këta persona të fillojnë një dietë ndoshta e cila të përmbante 100 deri në 200 kalori më tepër se dieta e zakonshme. Dieta e këtyre personave, bëhet fjalë për anoreksin, për persona që vuajnë nga anoreksia nervore, konsiston në marrjen e 400, 300, 400 kalorive në ditë. Një dietë ekstremisht e dëmshme, një dietë ekstremisht e fortë, do thoya që nuk përmban thuajse asgjë nga ato çfarë duhet të konsumojë një njeri. Njeriu ka nevojë për karbohidratet, yndyrnat, proteinat, vitaminat, mineralet, antioksidantët dhe fibrat që janë shumë të rëndësishme. Por në këto raste pothuajse janë të pakta dhe pothuajse mungojnë fare. Një dietolog shumë i mirë do përgatisë një regjim ushqimor të mrekullueshëm duke rritur 200-300 kalori më shumë në ditë, pasi duhet jemi shumë të kujdesshëm në marrjen në trajtim të këtyre personave. Sistemi i tyre tretës është mësuar tashmë të konsumojë shumë pak, 300-400 kalori në ditë, dhe ndoshta rritja menjëhershme e kalorive do ishte e dëmshme dhe shumë e rëndë për organizmin e tyre. Ndaj këshilloj që të fillohet me shumë pak kalori, qoftë duke shtuar pak protein, pra bëhet fjalë për pak mishra ndoshta të brendshme, vezë, qumësht, djath, produkte të cilat do na ndihmonin për të marrë disa kalori më tepër, por për të ushqyer në mënyrë të shëndetshme. Më pas, duhet filluar në një dietë 1200, 1300, 1400 kalori.
treguesi ndoshta që tregon që ky person vuan nga anoreksia përveç shëjave klinike, do ishte edhe një tregues i masës trupore, i cili do llogaritej nëse ai është një koeficient shumë i thjeshtë që çdo kush mund ta bëjë në shtëpi, dhe ky koeficient nuk duhet të jetë 9-18. Kryesisht personat anoreksik kanë një koeficient ekstremisht të vogël, mund të thojë edhe 10-12. Ka persona mjaft të njohur në pasarela, të cilat kanë pasur një koeficient trupor shumë të vogël, dhe koeficienti trupor llogaritet në saj të peshës mbi gjatësinë në 4 orë. Ky raport pra thash nuk duhet jetë 9-18, 18 deri në 25 ne kemi një person normal. Më pas do këshilloja për këta persona anoreksik të zhvillonin sa më shumë sport. Sporti do i ndihmonte ato që të zhvillonin muskulaturën. Para ca ditësh pash një foto të një modele e shumë të njohur moskovite, e cila kishte qenë e detyruar të shtonte, të humbiste peshë pasi përpiqej të konkuronte në një konkurs në Amerikë në moshën 16 vjeçare, dhe më pas e oma e futi në dieta ekstremisht të repta, duke bërë atë femër me trupin më të dobët në botë, dhe ajo peshonte vetëm 25 kg. Një grua 39 vjeçare me një peshë 25 kg, që fatkeqësisht vdiq, edhe pse kërkonte që të kishte një jetë dhe një familje të mrekullueshme, ajo nuk arriti ta bënte ëndrrën e saj realitet, pasi ishte nënshtruar ndoshta fatit të saj të keq, duke u bërë robin e peshës së keqe. Shumë shpesh në faqen time më shkruajnë dhe më kërkojnë këshilla se si mund të shëndoshen. Është fare thjesht, mjafton të heqim ndoshta zakonet e vjetra. Nuk duhet konsumojmë pijet me gaz. Pijet me gaz brenda 20 minutash kanë për efekt ndoshta të tresin gjithçka ti ke konsumuar në mënyrë më të keqe të mundshme, duke nxjerrë vitamina dhe mineralet. Shumë persona anoreksik nervor konsumojnë shumë pijet energjike. Pijet energjike në fakt në vetvete nuk është se janë pije që të japin vërtet energji, përkundrazi. Do bëja një krahasim ndoshta me një person që ka hyrë në majtë të një kali dhe në momentet kur kali ngadalson shpejtësinë e tij, personi që është sipër i bie me kamzhik për ta shtyr kalin të ecë më tepër. Në fakt nuk është bërë një dhënie më tepër të energjisë, pra ne nuk është se kemi marr kali, nuk është se ka marr energji të tepërta, por përkundrazi, po shfrytëzon energjitë e tij në maksimum deri në momentin që ai do bjerë në tokë pa ndjenja. Kjo është dhe gjëja që ndodh me personin. Në momentin kur ne konsumojmë pije energjike, në fakt nuk është se marrim energji nga këto pije. Përkundrazi, shfrytëzojmë energjitë tona në maksimum duke përdorur adrenalinën që aktivizohet në momentin që ne konsumojmë këto pije dhe duke na krijuar idenë që ne kemi marr energji të tepërta. Nuk është e vërtetë. Një person anoreksik i cili nuk konsumon ushqim, nëse do i nështrohet kafes, pra marrjes së kafeinës së tepërt apo pijeve energjike, do bëj gabimin më të madh të mundur, duke shkaktuar ndoshta edhe vdekjen e këtyre personave. Këshilloj që të konsumohen fruta të thata. Frutat e thata janë produkte të mrekullueshme, përmbajnë acide yndyrore shumë të mira, duke na dhënë energjinë e plotë maksimum, por duke na ndihmuar për të pasur dhe një tru në gjendje të mrekullueshme. Ndaj si vaktet ndërmjetme, këshillohet të marrim një grusht, 2 grushta ndoshta fruta, bëhet ja për arat, lajthit, për bajamet apo për kikirikët ndoshta, fistiqe që janë të mrekullueshëm dhe na ndihmojnë mjaft mirë për të shtruar peshë. Gjithashtu, kujdes me vaktet. Është e rëndësishme që të konsumohen 5-6 vakte në ditë, po kështu lëngjet e frutave janë të mrekullueshme, por lëngjet e frutave natyrale, jo lëngje frutash të tjera, pasi nuk përmbajnë ato vitaminat dhe mineralet që ne na duhen për organizmin. Do thoja për personat bulimik, ata të cilët provokojnë veten, kujdes me çarët e dobësimit. Jo gjithmonë çarët e dobësimit ofrojnë atë çfarë ata proklamojnë vazhdimisht. Ndaj duhet jemi të kujdesshëm. Thjesht janë momente që ndikojnë në trurin ton dhe psikologjikisht ndoshta na bëjnë të mendojmë që ne po humbim peshë. Nuk do të humbni peshë, nuk ka asnjë gjë që u bën magji në organizmin tuaj. E rëndësishme është që të ktheheni në një regjim ushqimor të shkëlqyer, duke marrë ndoshta të gjithë substancat që na duhen për organizmin dhe duke shmangur gjërat e dëmshme. Pra, mundohuni të shmangni ëmbëlsirat e ndryshme, çokolladat, ëmbëlsirat e përftuara nga sheqerat e përpunuara dhe zëvendësojeni ato me ushqime të shëndetshme. Vetëm në këtë mënyrë do arrini të kompensoni ndoshta gabimet që keni bërë gjatë jetës tuaj, duke pasur
ndoshta një jetë më të shëndetshme, larg sëmundjeve, pasi të dyja si anoreksia si bulimia, thash shoqërohen me një gjatësi të vogël, pra njeriu që i nështrohet këtyre sëmundjeve do ketë një gjatësi të vogël, gjithashtu do ketë dhe probleme në kocka, osteoporozën dhe probleme me frymarrjen. Komplet aparati frymarrjes është pothuajse i dëmtuar tek këta persona. E shoqëruar pastaj me nikotinën e me nikotinën e cigares, me kafeinën e kafes, apo me taurinën që përmbajnë pijet energjike, është një dëm kolosal në organizmin e tyre, duke shkaktuar edhe vdekjen e këtyre personave. Besoj është i mjaftueshme edhe për ju sot që na ndoqët në këtë rubrikë të këndshme. Ju faleminderit.